Kreu rajonali zyrës e legalizimeve të Durrësit, Flamur Gjuzi, së bashku me drejtorin e përgjithshëm të Aluiznit, Artan Lame, kanë shpërndarë në zonat informale të qytetit disa leje legalizimi krejtësisht falas. Kjo, pasi ligja aktualu mundëson kryefamiliarve të verbër, tetraplegjikve apo paraplegjikve dhënien e lejes e legalizimit me taksa zero, përfshirë këtu edhe taksën e infrastrukturës. Lejet e legalizimeve u shpërndan tek tre familje invalidësh, të ndodhura në zonat e spitalës, Konetës dhe të Shkozetit, të cilat kanë ndërtuar në truall shtetëror. Ka një mori shumë të madhe njerëzish që kanë pasur probleme në jetë, që kanë pasur handikapate, që kanë pasur në familje persona invalid apo me të metat të tjera, të cilat përfitojnë nga pagesat falas, pra nuk duhet paguajnë jo vetëm në procedura dhe në gjithë procesin e legalizimeve asgjë, por në ligje është përfshirë që përfitojnë falas edhe parcelën ndërtimore kur ajo është shtet. Sot së bashku me drejtorin e përgjithshëm, po shpërndajmë disa leje për kategoritë caktuar që mbas reformës së thellë që bëri qeveria shqiptare në tek ligji legalizimeve, një nga përfituesit të kësaj kategorie janë dhe të verbit, ku aktualisht ne sapo dham dhe një leje legalizimi, pra ku çdo gjë është gratis. Edhe parcela ndërtimore që dham këtu që ishte rreth 420 metra katror tok, që është e shtetit, ju dha falës kësaj kategorie. Ky ka fjalën për këtë kategori, ky është rasti i tretë që po shpërndajmë këtu. Normalisht kemi edhe raste të tjera që do të shpërndajmë dhe në vazhdimsi të ditës së sotme. Por kategori të tilla në qarkun e Durrësit ne për momentin kemi evidentuar rreth 10-15 të tillë, por normalisht edhe në të ardhmen gjatë procesit do të ketë dhe raste të tjera. Qeveria shqiptare ka përcaktuar në një vendim të posaçëm lehtësi financiare dhe falje edhe për kategorinë e personave para dhe tetraplegjik. Konkretisht, këta persona aplikues për legalizim përfitojnë falje të pagesës së truallit tokës ku është ngritur ndërtimi i tyre pa leje. Ndërsa vetë deklaruesit që kanë familjar me status të tillë, para dhe tetraplegjik paguajnë vetëm 50% të vlerës. Të njëjtat lehtësi u parashikuan edhe për të verbrit, duke u afalur pagesën personave të kësaj kategorie, si dhe duke zbritur me 50% pagesën për ata që kanë në familjet e tyre persona të verbër. Në Durrës, deri më tani janë listuar 15 familje, të cilat do të kenë mundësinë ta marrin lejen e legalizimit falas.